shkojmë në Ulqin, në Malinezi. Aty ku kemi një numër çështjesh të tjera që kanë të bëjnë me një ligj të ri për shtetësinë, të propozuar nga qeveria e Zdravko Krivokapić, e cili penalizon në fakt qoftë diasporën e shqiptarëve të Malit të Zi, po ashtu edhe malazezët. Gjithashtu do të flasim për marrëdhëniet midis kryeministrit dhe presidentit të Malit të Zi, pra Gjukanovic Krivokapić, dhe shpimet për gaz dhe naftë në bregdetin e Ulqinit. Sa problematike janë, çfarë ndikimi kanë, a e dëmtojnë turizmin që sigurisht emetimi i karbonit është problematik, por edhe është problematik edhe për turistët që shkojnë në Malin e Zi, veçanërisht në Ulqin. Këtu në fakt bëhet fjalë për dy çështje. Tentativa e qeverisë është që të ndikojë në për politikën shqiptare dhe pakicat dhe partitë tjera që kanë shikuar këtë iniciativë. Qëllimi është që të ndryshohet ndoshta në të ardhmen edhe lista zgjedhore. Pasi që partitë të cilët janë në pushtet tani, vite me radhë kanë biseduar rreth asaj që votimet në Malin e Zi janë të ndikuar nga ana e diasporës, e cila nuk e ka qendrimin në Malin e Zi. Sa për sqarim, Mali i Zi, ligjet që i takon votimit, kërkon rezidencën 2 vjeçare brenda shtetit që të mund të votohet, jo vetëm të ketë shtetësinë apo moshën mbi 18 vjeçare. Dhe kështu që me iniciativën që të ndryshohet një ligj i cili bëhet për regjistrimin e banimeve të përheshëm dhe përkohshëm, është iniciativa dhe kjo është në shqyrtim publik që të bëhet regjistrimi gjithë popullsisë me njëherë si pas aprovimit dhe pastaj duhet të jepet një afat një vjeçar që të riregjistrohen. Dhe kjo neve na bën në dyshim që ndoshta diaspora jone cila me të vërtetë atje ka vendqendrimin e përkohshëm jashtë Malit të Zi, nuk do të arrisë që të riregjistrohet dhe në këtë mënyrë do të hub drejtën e votës. Dhe kjo sigurisht që ka të bëj me një dyshimin ton që intencët e qeverisë në basë saj që shumë vite me radhë është thënë që zgjedhjet nuk janë të lira në këtë aspekt, apo janë të ndikuara nga atyre që nuk i takojnë votat, na bëjnë që të jemi të zëshëm dhe të kundërshtojmë këtë ligj. Gjithashtu bëhet fjalë edhe për një ndryshimin e ligjit mbështetësi, në pjesën, në një akt në ligjor, në pjesën që të lehtësohet fitimi i shtetësisë së Malit të Zi, dhe këto janë dy ligjet të cilat ju i keni shpjeguar si ligjin për shtetësit, të cilat neve si politikë shqiptare i kemi pas konferencët të përbashkëta edhe me deputetin tjetër shqiptar, ku kemi kundërshtuar këtë iniciativë dhe besojmë që duhet kjo iniciativë të shqyrtohet brenda kuvendit, jo në qeveri, dhe pastaj të bëhet një konsenzus i përgjithshëm në Malin e Zi. Genci, në dosierin tonë sonte ne kemi folur në fakt më gjerësisht për marrëdhëniet midis kryeministrave dhe presidentëve në vendet e rajonit. Kemi shumë raste në fakt në pothuaj të gjitha vendet e rajonit kur këto marrëdhënie kanë qenë problematike, kanë prodhuar kriza, kanë prodhuar tensione në vendet respektive. Në Malin e Zi është e qartë tashmë që bashkëjetesa midis Gjukanovic dhe Krivokapić nuk duke që tjetë e lejt apo në pashe, le të themi. Mendoni që presidenti Gjukanovic do të mundet atë qoj deri në fund mandatin e ti, deri në vitin 2023, sa që është? Po, të japësh prognozat e tila nuk është e lejt, posaçërisht pasi që Mali i Zi ka pasur një ndryshim më vendësor në ndryshimet e pushteteve, dhe më thanë nga politika promalazijese, tani leva kryesore në pushtetin e tanishëm është e leva prosërve. Dhe këtu do të ketë kontradita dhe do të ketë konflikte shumë të mëdha. Por zoti Gjukanovic është shumë i kujdesshëm sa i takon dhe si pas vlerësimit tim i respekton aktet ligjore dhe kompetencat e prezidentit dhe shumë vështirë që ai në këtë mënyrë do t'i jap argument pozitës së tanishme të ngrisi ndoshta ndonjë kauz në kuvend që të hiqet nga mandati i prezidentit, kështu që unë besoj që ai do t'i jetë deri në fund të mandatit. Por edhe ky mandat deri vitin 2023 në një mënyrë edhe i konvenon pozitës tanishme që ato deri në ato momente të konsolidohen, se tani ju dini që
ndarja e pushtetit me opozitës 41 me 40, fare e ngushtë, dhe pasi që ajo që ka i bashkon pozitën e tanishme, për mua është një politik anti-Djukanovic, se sa është një politik thelpsore apo programore në sferën ekonomisë, orientimit marrëdhënieve ndërkombëtare apo rajonale, sepse ju e dini që politika pro-sërbe tenton që ta largoj Malin e Zi në formë direkte apo indirekte nga rruga evropiane dhe të fokusohet në marrëdhënie sa më të mira, qoftë me Serbinë, qoftë me Rusinë, qoftë sepse retorika tyre është që shumë gjëra që vinë nga perëndimi, intencat janë të këqija, janë intenca kundër popullsisë slave apo ortodokse. Shërbejnë bloku slav, nëse mund ta themi kështu? Që nuk i shërbejnë bloku slav apo ortodokse, to janë to retorikat të cilat lirisht mund t'i krahasojmë me retorikat e kohrave të Miloševićit apo pas Miloševićit, sepse mua më vjen keq, por është një realitet që disisi skena politike apo retorika në skenën politike në Maltezi është kthyer disa dekada mbrapa. Dhe kjo është ajo që duhet ta brengosë jo vetëm politikën në Maltezi, por do të thotë bashkëtare, bashkinë ndërkombëtare dhe të rajonin. Ju e shihni si zhvillohen shembuj debatet në mes të Kosovës dhe Serbisë. Serbia ende tenton në një mënyrë të paternalizoj politikën që bëhet në rajon, ajo ndoshta ka pasur iniciativë në duart e veta për shkak të disa marrëdhënieve, qoftë zgjedhjeve të përkohshme në Kosovë dhe situatës së cila ishte atje. Intenti, ju e dini që presidenti Thaçi është i akuzuar dhe gjendet në Hagë, dhe kjo i ka japë një leve dhe më të mëdha politikave të Beogradit, por këto politikat e Beogradit nuk janë të fokusuara vetëm në marrëdhënie me Kosovë apo statusin e Kosovës, por janë fokusuara edhe në gjithë rajonin. Në gjithë rajonin. Agjenci, do doja të pyesja një pyetje e fundit në lidhje me çështjen e shpimeve për naftë dhe gaz. Dihet tashmë që Bregdeti i Ulqinit është një nga ato, le të themi, hotspot apo pika kyçe. Sa le të themi, sa e dëmshme është për Ulqinin apo ka favore për Ulqinin zhvillim këto shpime për naftë dhe gaz? Po, në fund të marsit, platforma naftës ka mbritur në bregdetin tonë dhe ato, si që kam unë informat, atë një kanë filluar hullumtimet sa ansasit dhe sa do të ketë qoftë naftë, qoftë gaz në këtë bregdet, dhe pas një periudhe ato do të vendosin ja do të jetë kjo një nxjerrje komerciale apo jo. Si do qoftë, unave në momentin kur është votuar kjo ligj si në formë kontrate në mes të koncesionarit dhe shtetit të Malit Zi, isha kundër këtij propozimi dhe kam lobuar shumë që kjo mos të kaloj, por fatkesisht kjo ka kaluar në kuvendin Malit Zi në vitin 2016, por jam i bindur duke ditur edhe intencat e ndërkombëtarëve që të ketë sa më pak emision të dioksid karbonit, ma veshë ndërkombëtare si akordimi i Parizit të tjere tjere dhe në vitin 2030 apo 2050, që kjo nuk është në fare në interesin e Malit Zi dhe bregdetit ton, por jemi duke punuar edhe shumë më ngusht me subjektet politike shqiptare. Këtu në Maltezi për këtë çështje, por edhe me sektorin e qeveritar apo ato që përcjellin gjendjen e gjelbërt që të bëjmë mundësisht shkëputjen apo prishjen e kësaj kontrate. E qartë, e qartë. Genzi, të falenderoj shumë. Do të jemi përsëri, shpresoj së bashku në Ballkan për të vazhduar për të diskutuar këto çështje, veçanërisht atë ligj që ka të bëjë me nën shtetësinë. Të shpresojmë që nuk do të rikthehet si një ligj i tillë ashtu siç ishte deri tani në Parlamentin e Malit të Zi, ndërkohë nëse rikthehet kështu, duke qenë që vota juaj do të jetë kundër, sepse nuk mund të ishte ndryshe. Po, sigurisht që ne do t'i rrim qëndrimit tonë dhe do të shohim që është më mira në mënyrë më demokratike për gjithë popullsinë e Malit Zi, por sigurisht që pasojat e të kaluarës ende ne çdo herë kemi para vetit si hapa me të cilët përballohemi dhe populli jon më të vërtet gjendet në një situatë e cila i duket, do të thoja,
e zymte pa shpresë dhe shpresoj që nga kjo situatë konsolidohemi qoftë politikisht, qoftë ekonomikisht dhe të shohim një zhvillim të përbashkët të mirë të rajonit.